Grupe pune nga Drejtoria Rajonale Tatimore në Korçë do të asistojnë dhe mbështesin çdo biznes në procesin e fiskalizimit. Sipas Alviola Larti, specialiste e Drejtorisë Rajonale Tatimore në Korçë, këto asistime kanë si synim të ndihmojnë çdo biznes për regjistrimin e të dhënave fillestare në portalin Self-Care, I cili është në funksion të procesit të fiskalizimit. Nga ana tjetër, Larti ka bërë me di se procesi fiskalizimit po vjen mjaft mirë dhe nuk ka pasur probleme. Gjithashtu Larti është shprehur se kjo asistencë do të shtrihet në të gjithë qarkun e Korçës dhe në fokus do të ketë biznesin e vogël. Në zbatim të urdhit të detorit të përgjithshëm nga ana e Drejtorisë Rajonale Tatimore Korçë, prej datës 10 maj do të fillojnë vizitat në teren nga ana e grupet e terenit, do shkojnë te të gjithë subjektet për të bërë regjistrimin e të dhënave në platformën Self-Care. Secili prej grupeve do të jenë të pajisur me tableta me internet, kuptohet, në mënyrë që të jetë infrastruktura e duhur për kryerjen e këtyre regjistrimeve. Në rast se gjatë procesit të asistimit në një subjekt mund të ketë probleme për pjesën e regjistrimit, tatipaguesi do shkojë të bëjë updatimin e të dhënave pranë qendrës kombëtare të biznesit dhe më pas ditën e nesërme mund të kthehet për të bërë regjistrimin në platformë pranë sportelit I cili është ngritur në Drejtorinë e Shërbimit Tatipaguesve të Korçës. Procesi fiskalizimit ka ecur mirë, subjektet, një pjesë e subjekteve janë duke përdorur platformën Self-Care, një pjesë tjetër kanë dashur që të blejnë softura dhe të fillojnë punën e lëshimit të faturave elektronike që në momentin e parë që ligji ka hyrë në fuqi. Do përfshijnë të gjithë qarkun e Korçës, por kryesisht do jetë biznesi I vogël. Nga 1 janari këtij viti, shkëmbimi faturave elektronike midis biznesit dhe enteve publike bëhet në mënyrë elektronike përmes një softueri dhe jo më me letër apo kasë fiskale. Ndërkohë, në muajin korrik pritet të fillojë ky proces mes bizneseve me bizneset, por me para në dorë.